되나? 어, Gjithë me falimderit që keni ardhë sot në piknik e xhamisë shqiptare. Ju lutëm që jeni regjistru, hajtëni atje të mentori dhe të ardhani. I merrni tiketat, të skavicat janë të po me së gjukun që tash, po me herë i morëm tiketat a nej, tani mundi me përdojt tiketat me morë ushqime. Falimderit edhe e shala knashëm sot, një ditë mirë, koha mirë, falimderit që. Ditën e hënë më 2 shtator në Labor Day, Xhamia Shqiptare e Torontos mbajti me antarët e saj piknikun e dytë veror për këtë vit. Qindra bashkëdhetar të besimit islam me banim në Greater Toronto Area ju përgjigjen ftesës së organizatorëve duke ju bashkuar programit të veprimtarive të piknikut që sërish u mbajt në Mississauga Valley Park. Si zakonisht, prania e familjarëve dhe fëmijëve shqiptar ishte e madhe, dhe këta të fundit u përfshin në lojra të ndryshme dhe recitime me natyrë fetare. Në vazhdim kronika. I falenderojmë të gjithë për pjesëmarrjen sot, një ditë e bukur, shumë fytyra të qeshura, të gjithë po kënaqemi, ushqim tradicional, e organizuar dhe e serviru nga këshilli i xhamisë. Pse duhet jemi shqiptar, rilindasit tanë, thoshin atë dheu dhe feja janë një, edhe ne prandaj mundohemi që fëmijët tanë të dinë që janë shqiptar, që janë besimtar, edhe të kontribuojnë që të jemi së bashku edhe në të ardhmen. Falenderojmë të gjithë pjesëmarrësit që kanë marrë pjesë sot në piknikun e organizuar nga Xhamia Shqiptare në Toronto. Është një piknik që bëhet një herë në vit ose dy herë në vit dhe jemi shumë krenarë që këtë vit e kemi bërë dy herë. Është një falenderim shumë i veçantë për gjithë pjesëmarrësit sepse duke qenë pjesëmarrës në këtë piknik ne kontribuojmë në vlerat tona kulturore si shqiptar. Njihemi me njëri tjetrin më shumë. Krijojmë lidhje më të afërta, familjare, fëmijët tanë njihen me njëri tjetrin dhe kjo kontribon në të ardhmen e komunitetit tonë. Without days like this, some people do not get to see each other for 1, 2, 3 years. I've had so many people tell me, thank goodness, you know, we have the ability to organize such events because this allows me to see people that, again, I wouldn't get such a great chance to. As Ibrahim said earlier, you know, before we were lucky to get one picnic a year. This year we're very happy to have organized two, and we hope that we will organize two in each year thereafter. It is very important for us to hold our culture tight together, being Albanian, because as blessed as we are being in a country like Canada, it is very easy to lose your identity. This great country of ours in Canada allows us to practice our culture, allows us to practice our religion, but we have to be very mindful that if we don't stick together and attend events such as this, then our language, our culture, everything, it will not remain intact as it is today. So it is more important than ever because it is easier than ever for us to lose our culture. I'd like to again thank everyone for participating. If you're watching this, next year when we do our next picnic, please register. Please, we have space for over 500 people a year. You know, you need to bring your kids out, you need to bring your wife out, your husband out, whomever, because days like this, you know, they only come a couple times a year, right? And you need to take advantage of this because I promise you, nobody leaves here that is unsatisfied. Everyone is very happy and everyone only has great things to say. The harmony here is top notch. You can't ask for anything yet. And again, twice this year, the weather was absolutely perfect. No rain, just shine, a little cloudy,
you know, but at the end of the day, we're all happy. People are playing volleyball here. People are spread out. It's a huge park. Mississauga Valley Park has been great to us. And again, we hope to continue this, to make it a tradition of ours to do this, so we can continue celebrating our culture, celebrating our religion, and remaining tight as a community.